Përshëndetje të nderuar teleshikues, kudo që jeni duke na përcjellur në këtë moment, ritakohemi në një intervistë tjetër për aktualitetet politike në vend. Mysafiri i sonte ka qenë kandidat për kryeministit të Kosovës në zgjedhjet e vitit të kaluar. Ka qenë ministër i financave, është shef i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. AVDULLAH është ftuar sonte për diskutuar në lidhje me zhvillimet e fundit për strategjinë e BE-s për zgjerim Ballkanin Perëndimor, për aktualitetin politik në Kosovë, për performancën që është duke treguar Kuvendi i Republikës Kosovës, për atë se çka është duke bërë qeveria dhe si po luan rolin e saj LDK-ja si opozitë aktuale. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Nesër Kuvendi do të mblidhet për të diskutuar sërish, do të jenë 3 interpelanca, fakt që 3-ja duhet të jetë aty kryeministri, nuk dihet nëse do jetë prezent apo jo. Megjithatë, para se të flasim për atë që pritet të ndodhë nesër në Kuvendin e Kosovës, ju si shef i grupit parlamentar të LDK-s tani në një pozicion tjetër, më herët keni qenë kur ishit në qeveri, keni qenë në rolin e ministrit financave në ekzekutiv, tani një pozicion tjetër. Si është duke funksionuar Kuvendi, sepse ka shumë kritika për mënyrën si ka funksionuar deri tani dhe produktivitetin në fakt të kësaj legjislature? Po, ju mirë po definoni, produktiviteti i Kuvendit është shumë i ulët në raport me planin e punës që ka pas për 3 muajt e fundit vitit kaluar edhe këto javë, muajin e parë të këtij viti, tash po jemi në muajin e dytë. Në fakt, në mas madhe, aktiviteti i Kuvendit reflekton në fakt punën e qeverisë, dinamikën e punës së qeverisë, e cila nuk ka pas një dinamikë të fuqishme sa i përket reformës legislative në përfusha të ndryshme. Përveç kësaj, pra përveç mungesës së dinamikës qeverisë që është përcjellur në Kuvend, ka qenë edhe problemi i ballafaqimeve të vazhdueshme dhe mungesa e krijimit një normaliteti në punën e Kuvendit. Duke filluar nga seanca kur është themelu qeveria për mënyrën se si është themelu qeveria dhe mandej temat e mëdha mbi të cilat është themelu ky koalicion qeverisës e kanë pas gati të pamundur të trajtohen në procedurat të Kuvendit dhe rrjedhemi çdo seancë e Kuvendit ka qenë ballafaqime nganjëherë të panevojshme që në fakt kanë reflektuar mungesën e një koalicioni të fuqishëm, një koalicioni bazuar në strategji, në program qartë se çfarë duhet të edhe në mas madhe puna e Kuvendit është duke reflektuar mungesën e një leadershipi nga kryetari i Kuvendit për mënyrën se si menaxhohen edhe mbledhjet e kryesisë Kuvendit, si përcaktohet agenda për seancën e renditjes për seancën dhe mënyrën se si menaxhohen mbarvajtja e seancave, puna e komisioneve parlamentare, gjitha këto në plot situata ne kemi pas vështirësi që ta luajmë rolin e opozitës, duke qenë se në plot raste ka ndodhur që është shkelur rregulloria e Kuvendit, cila i përcakton afatet të qarta të zonë për debata parlamentare, ose për interpelancë, ose për raportimet të ndryshme që kërkohen nga deputet. Është hera parë në fakt që me shumicë votave të pozitës është shkelnin e një caktuar i rregullorës punës Kuvendit për mbarvajtjen e Kuvendit. Megjithëse sa vonë është Kuvendi shpesh në debatet që i bën, për shembull ta zëm nesër në mes në interpelancë dhe është një për raportin për 100 ditëshin e qeverisë Kosovë, 100 ditë tani ka kohë që u krye, në fakt, më duket se është një moment i vonuar për diskutuar diçka që ka kaluar, është folur edhe më herët për këtë punë. Sakt, po kjo në fakt ka hyrë në renditje me kërkesën tonë. Në mënyrën e dhjetor kemi kërkuar që të renditet si pikë e diskutimit në njërin nga seancat. Nuk ka pas disponim nga shumica parlamentare që kjo të diskutohet dhe ne jemi detyruar që përmes mbledhjes së nënshkrimit nga ana e deputetëve të kërkojmë interpelancë për këtë çështje dhe debat në parlament për këtë çështje. Jo vetëm për këtë, për plot çështje në mënyrë që ne si opozitë të diskutojmë në Kuvend, ta themi fjalën tonë, të ndëgjojmë qytetarët për çështjet që ne dëshirojmë të ngrisim si deputetë opozitëve. Vetëm një mënyrë kanë bërë përmes mbledhjes së nënshkrimeve nga deputetët, sepse procedurat e rregullta parlamentare nuk po kryejnë punë, sepse në plot raste mbivotohet në kryesinë e Kuvendit dhe s'mund ta rendisim si pikë të renditjes, por vijmë në situatën kur praktikisht proceset politike në vend janë pafuqishme për të ndrruar situatën dhe për të kthyer normalitetin në funksionimin e përditshëm të
institucione, po vinë në situatën ku do të detyrohemi si parti opozitare që të ndërmarrim veprimet më ekstreme të bëjt opozitë, veprime institucionale, të vendosura, jo veprime dhunshme, për të vendosë funksionimin normal në institucione. Megjithatë nuk është se LDK është mësuar shumë tjetë në opozitë dhe qenurit në opozitë, LDK në paraqet, sidomos tani kur krahasojmë me pjesën tjetër të opozitës, që është lëvizja vetëvendosje, paraqet si një opozitë relativisht të butë, që është shumë e matur, I mungon një lloj agresiviteti në aspektin pozitiv, dhe them gjithnjë që shtypër para disa agjenda pozitive për vendin që zgjidhen disa çështje pezë që janë. Janë mësu duket qytetarët me agresivitetin, se agresiviteti I bërit opozitë e kanë mësuar sikur me ngritë zërin e seancë, me fyt tjetrin, ose me që s'kanë munguar edhe gjatë këtyre seancave, aq sa e mbajtur. Nuk kanë mungu në mandatin e kaluar, në legislaturën e kaluar, po LDK e ka mënyrën e vet të bërit opozitë. Ato që din LDK më së miri është institucionalizmin, pra sjelljen në interesin më të mirë të shtetit edhe të institucioneve dhe të qytetarëve, edhe kur bën opozitë. Në plot situata, ndoshta veprimet që kemi ndërmarrë dhe gjatë këtyre muajve nuk kanë qenë kuptimin e populizmit vetëm në interesin e LDK-s, por kanë qenë interes shtetënor dhe jemi mundu gjithmonë ta promovojmë këtë. Një seancë që është thirrur me nismën e LDK-s ishte për rastin e zëvendës kryeministrit Derdan Gashi për incidente, pra që qelloi në një aheng te zëvendës kryeministit tjetër Fatmir Limaj dhe pastaj kjo bë temë e madhe. Ajo duket se është një energji e harxhuar kot nga kuvendi për një rast me cilin do duhet merren në fakt policia, organet e drejtësisë, ato që bëjnë punën e tyre, se pushtetet janë ndarë, legislativa ka punën e vet, drejtësia punën e vet, nëse do ta bënin të gjitha punën e tyre, do të ishin shumë më mirë gjitha gjërat dhe secili do të jepte llogari pavarësisht pozitës që e mban, është qytetar I thjesht apo është ministër apo zëvendës kryeministër apo kryeministër. Në parim nuk e drejt, po sikur të kishim një kryeministër normal, në kuptimin e respektimit ligjit e kam fjalën. Se nuk pa ndonjë autokritik aty nga pala tjetër. Po pra, këtë po them. Pra, sikur të kishim një qeveri normale që respekton ligjin, që ka disa parime të sjelljes, nuk do kishim marrë fare në atë debat. S'kishte pas nevojë fare të vim në debat, pa I ministër, zëvendës kryeministri do ishte shkarkuar në momentin që u bë publike videoja e sjelljes së tij. Në fakt, ajo s'do kishte dashur me ndodh fare, sepse një zyrtar I lartë nuk sillet në atë mirë, po është. Po ja që ndodh. Po nëse ndodh, secili I bart pasojat për veprimet e veta. Pra, sikur kryeministri të ndërmerrte veprime, pra të shkarkonte zyrtarin, në këtë rast të zëvendës kryeministrin, për ato veprime jo etike, jo në përputhje me etiken institucionale që duhet të kenë zyrtarë, dhe bien ndesh në fakt edhe me kodin penal, në 3 nenet kodit penal që janë shkelur me ato. U përmendën edhe raste të qytetarëve të zakonshëm që janë penalizuar. Po mirë, ne po flasim për një zyrtar të lartë shtetit I cili duhet të jetë shembull për të tjerët. Që u bë shembull për të keq. U bë shembull për të keq e gjithë qeveria. Domethënë ishte skandaloze me I pa zyrtarët e lartë, kryeministët e tjerë që I arsyetonin veprimet e tilla, se njerëz jemi me një rast caktuar, me një aheng caktuar, ai person e ka bën një veprim I cili bie ndesh me ligjin dhe bie ndesh me etikën e sjelljes dhe duhet I bart pasojat. Po të kishim një qeveri normale, nuk do kishte pas nevojë me bërë fare atë interpelat. Nuk e kemi një qeveri normale, prandaj kemi një gjendje kështu si I kemi. Dhe ne po punojmë çdo ditë që të përgatisim vendin për zgjedhjet e reja që duhet të ndodhin shpejt. Duhet ndodhin shpejt, por mbrëm një intervistë që e kisha këtu në studio me zëvendës kryeministrin e Hoxha, tha se si vjet as që bëhet fjalë për zgjedhje, megjithëse nëse u referohemi politikanëve viteve të kaluara, gjithmonë kanë thënë kështu, por ndoshta brenda pak muajsh vendi ka shkuar në zgjedhje sepse janë shkaktuar kriza politike, siç ishte rasti në qeverinë që e kishit ju me PDK. Po tash më leoni të sqaroj një gjë. Kur është themelu kjo qeveri është themelu mbi bazën e kritikave që ka pas për qeverinë e kaluar, që ka qenë e pamundur të çohen përpara disa procese të mëdha, para se gjithash marrëveshja për demarkacionin. Tash po duket kjo është pezull dhe nuk ka gjasa të kalon. Ajo që është më skandaloze është që në fakt deputetëve tash ju ka sjellë njëjta marrëveshje nga ana e qeverisë. Është një raport, po duket deputetët votojnë marrëveshje në raportin me siguri. Sigurisht. Raporti është jo relevant, është krejt jo relevant. Tash po ndëgjoj disa iniciativa të zyrtarëve të lartë të qeverisë që
po bisedojnë me palën, ose s'paku kanë kontaktu me palën malazeze që të ketë një deklarim publik për nenët që në fakt janë pjesë e marrëveshjes. Ka nenën marrëveshje cila thonë që në rast se ka fakte të reja për këtë marrëveshje, mbi bazën atyre fakteve, palët mund të ulen të negocojnë për korrigjimin e vjetës. Po kjo ishte në vitin 2015 ashtu apo? Është pjesë e marrëveshjes. Dhe është gjithashtu neni 2 i projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes, i cili thotë që në 10 vitet e ardhshme, nëse nuk gaboj, 10 vitet e ardhshme, nëse ka një fakt kredibil, palët ulen dhe rishikojnë marrëveshjen. Pra, po vim tek ajo që ne vazhdimisht e kemi thënë si Lidhje Demokratike, që kauza e demarkacionit ka qenë kauzë rrejshme, ka qenë kauzë politike për të rrëzuar qeverinë, kanë pësu qytetarët e vendet për 2 vite gjysmë, 3 vite gati për mungesë e liberalizimit vizave, dhe tash po kthehemi në pikën fillestare të shtatorit vitit 2015, kur është dashur të ratifikohet demarkacioni, dhe sigurisht kjo nuk ka me kalu pa pasojë. Megjithatë, personave që kanë sjellë këtë situatë. Pak kohën brava, ju si LDK, sepse ju kishit pozitën e kryeministrit, zoti Mustafa kryeministër atëherë, në fakt nuk e proceduat u tërhoq, sepse ishte në kuvend, nuk ishin sigurt ta vota dhe u tërhoq nga rreziku i dështimit. Dhe në momentin e fundit, a jeni penduar që nuk e keni proceduar në kuvend, pastaj kuvendi t'i jap një dërim, se fundja nuk është se e nënshkroi Isa Mustafa këtë marrëveshje apo jo? Po tash ne kemi qasje institucionale, ne nuk i kemi ato dallimin. Por kuvendi duhet t'i japë një dyta, kjo marrëveshje kërkon 2/3 e votave në kuvend. Atëherë nuk formalisht i kishit numrat, po jo, nuk i kishim numrat atëherë. Nuk ishin sigurt. Se ne nuk prisnim që lista si koalicion. Po, si koalicion nuk i kishim. Nuk prisnim që lista serbe të përkrahte këto, sepse nuk është në interesin e Serbisë që të ratifikohet kjo marrëveshje që definohet kufiri shtetënor i Kosovës me një vend fqin. Edhe tash koalicioni qeverisës nuk i ka 80 vota. Ne do të mbështesim, po të vijë në kuvend, po të futet në proces të. Kjo ka qenë arsye që ne s'kem mundë me procedu në kuvend me gazin lotësjellës dhe me dhunën që ka ekzistuar në kuvend. Jemi mundu me qartësu situatën në detale, me prezentu, me maksimalizu transparencën për mënyrë se si është arritur kjo marrëveshje. Kemi themelu komisione tjera nga Akademia e Shkencave, ka pas ekspertizë të veçantë nga Departamenti i Shtetit i SHBA-ve. Vetëm komisioni që bëri kryeministri nuk u pajtua me marrëveshjen. Gjitha tjerat ishin dakord. Sigurisht bën një komision për njerëzve që në fakt ja bënin qefin kryeministrit. Po tash jemi në situatë re. Sigurisht. Besoj që ka disponim kuvend që të votohet përveç grupit tuaj, pra që ju thënë qëndronin ato që keni thënë edhe më herët, në fakt që do e votoni, ju i keni 27 deputet. Tani janë në grupet tjera, është lëvizjeve vendosje. Edhe aty ka një ndarje mes partisë, grupet, 2 grupe, në fakt, tani nuk di nëse është formalizuar e grupit tjetër, po flitet se do jetë një grup tjetër, por mund ketë edhe aty lëvizje. Por si është disponimi, besoni se mund të sigurohen votat brenda një periudhe të shkurtër? Po tash është kjo çështje e koalicionit qeverisës. Unë nuk mund të flas për qëndrimin e partive tjera. Gjithë keni përgjegjësi se kushdo që të jetë opozit, prap duhet bëni bashkë që ta votoni demarkacionin. Kemi përgjegjësinë për brenda subjektit vet politik. Kuvendi është ai që duhet ta votojë marrëveshjen. Në këtë rast, përgjegjësinë e bart koalicioni qeverisës për këtë marrëveshje. Ne dimë që koalicioni qeverisë nuk i ka sigurt as 61 vota. Po ata duhet të jenë bashkë në këtë marrëveshje, dhe nëse janë bashkë, normalisht ne do ulemi për interesat shtetit, për të bërë 2/3 në kuvendin e Kosovës. Pra sa kam dëgjuar nga subjektet e tjera të thonë televizëve vendosje ose të AK-s ose të nismës, përveç PDK-s, që me sa di janë në mbështetje të kësaj marrëveshje, këto grupe tjera parlamentare. Në fakt edhe nisma ka një lëvizje pozitive, sepse kryetari i kësaj partie Fatmir Limaj ka thënë se nëse te kalohet kjo pjesa e korrigjimit që është shpjeguar ju më herët, atëherë votat e deputetëve. Por nuk është koha e manovrave politike për përfitime. Po si thonë kush e nis vallën duhet ta çojë deri në fund, tani është koha për vendime të prera edhe të me pa njëri tjetrin në sy dhe me pranu një gabim që është bërë nga opozita të hershme për 1 vit e gjysmë, 2 vite rresht, duke djegur kuvendin, duke bërë gjithë ato skandale në për institucionet vendit, në rrugë e tjera, të pranojnë që është bërë një gabim shumë i madh atëherë, edhe tash të mbështesin këtë marrëveshje dhe të shohim se si do lëvizim
Megjithatë, duke që është moment që tezet përpara, sepse me Kosova është vendi vetëm që ka mbetur izoluar në rajon, nuk ka përfituar ende nga liberalizimi i vizave, jo patë dhe strategjinë për zgjerim të Bashkimit Evropian që u publikua dje. Është në hije Kosova, pra flitet për raportet me Serbinë, një marrëveshje që duhet arrihet, por nuk ka ndonjë koordinatë saktë përveç vitit, edhe ai është shumë fleksibil. Pra, jemi shumë në pozicion të marginalizuar, nga Serbia ka përfituar maksimumin, sepse bashkë me Malin e Zi janë 2 vendet e vetë në rajon që marrin atë dritën jeshile, marrin një vit, një afat konkret kur mund t'jenë në BE. Ku mbetet Kosova, ku po na çon kjo politikë? Tash unë mendoj që një gjë është e qartë, spaku për vendeve të kyçe të BE-s, që Serbia nuk mund të antarësohet në BE pa e njohur realitetin që është kriju. Këtë në fakt e thonë edhe zyrtarët lartë të Serbisë. Kjo është pozitive për ne. Problemi është që ne jemi kurthur në politikë vendore, në problemet brenda vendit, në paqartësinë brenda aspektit politik, dhe nuk jemi duke pa atë vizionin afatgjase ka duhet të shkojmë vendi. Një gjë që unë e kam thënë disa herë dhe mbledh me theksu prap, plot politikanë vendorë në nivele më të larta nuk janë të përgjegjshëm për seriozitetin e situatës. Neve është dal nga dal duke na humbur momentumi për të konsoliduar shtetësinë e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Çka nuk kupton kjo? Ta jemi në dekadën e parë shtetësisë që shënohet si po përmbyllim 10 vite të shtetësisë edhe nuk kemi arritur të bëjmë progresin veçanti në vitet e fundit për shkak të këtyre problemeve që diskutuam deri më tash. Janë 5 vende të BE-s që ende nuk na njohin, janë probleme të mëdha politike për t'i bindur ato vende, duhet ende njohje për antarësim në OKB dhe në organizata tjera ndërkombëtare, që nënkupton ne nuk duhet të cenojmë për asnjë moment partneritetin dhe miqësinë që i kemi me SHBA-t, me vendet kyçe të BE-s, cilat çdo ditë i kemi krah. Sonte për shembull në Këshillin e Sigurimit ishte një deklarim shumë i qartë mbështetës i SHBA-ve. Para mendoni sikur këtë ta cenonim me veprimet papërgjeshme që kemi pa në muajin e fundit dhjetor dhe në janar të këtij viti, se si do silleshin vendet e tjera. Kosova e ka vetëm një alternativë, integrimin në BE dhe në NATO, që i bie që duhet kemi koordinim të ngushtë të harmonizimit të veprimeve politike. Unë e kuptoj dëshirën që me qenë plotësisht i pavarur në vendimarrje brenda vendit, edhe ato kemi në fakt. Jemi shtet sovran, ne marrim vendime, por këto vendime janë brenda një konstelacioni të caktuar politik të rrjetave ndërkombëtare. Supozoni sikur ta humbim këtë marrëveshje, cilën gjë kemi rrezikuar në një mundësi. Kemi shkuar deri në ekstreme të asaj që eventualisht me rreziku vendosjen e sanksioneve nga ana e Brukselit edhe qendrave tjera evropiane për shkak të veprimeve të papërgjeshme që të liderëve. Dhe tash kemi pa në javën e fundit të 3 udhëheqësit të institucioneve. Po ka një tërheqje taktike nga Kanë treguar një farë tërheqje. Po besoj që kjo është mungesë maksimale e seriozitetit të veprimit të liderëve. Një lider, një udhëheqës i institucioni nuk sillet kështu, nuk sillet me gjithë këtë papërgjegjësi. Jo, deputetët më tuti i kanë nënshkrimet në nismën e cila është dërguar proceduralisht pra në qeveri, tani qeveria duhet ta kthej. Prandaj është jo kredibile kjo tërheqje, se deputet ata 43 deputet politike, por jo nuk është serioze fare, nuk është kredibile e besueshme, sepse kryetari i kuvendit është kryetari i PDK-s. Janë 17-18 deputet apo 20 të PDK-s që kanë nënshkruar atë. Nëse do ishte kredibile kjo, ata deputet të PDK-s do duhet të tërheqin nënshkrimet. E njëjta gjë do duhet ndodhte edhe me AKën, me nismën edhe me deputet të tjerë. Vetëm atëherë mund t'ju besohet kësaj tërheqje taktike. Labinot Tahiri ka tërheq në Mesadia i ka tërheq. Ka tërheq edhe një deputet tjetër në rrjetet sociale. I AKR-s, zoti Pacolli. Ta që kanë qenë koalicion me ju më fleksibil në këtë drejtim. Si ju duket që pikrisht AKR-ja që hyri me ju, në fakt, dhe arriti të bëhet pjesë e kuvendit, u bërë një koalicion me Lidhje Demokratike, pastaj në fund, le të themi, ju tradhtoi Bashkua Pani, tani ka 2 deputet, por ka gjysmën e qeverisë, pra si fuqi ekzekutive. Sa është normale një sistem demokratik që ndodh? Po sigurisht që nuk është normale, por çështje e tyre. Unë hezitoj dhe ti komentoj çështje, ne kemi bërë qartë prej ditës parë që kjo nuk është qeverie e
objektivave zhvillimore, edhe vizionit se ka duhet të shkojë vendi gjatë kësaj qeverisje, po është thjesht qeverie arritjes së pazareve, ndarjes së pushtetit, ke njerëz në qeveri që nuk përfaqësojnë asgjë më bash asgjë, ose ke partitë vogla që kanë marrë pjesë 5 fish më të madh se sa që kanë fuqinë politike. Por mbi gjitha nuk keni platformë të qartë të qeverisjes. Ju keni pa qeverinë Mustafa në javët e para, kemë punuar të 2 partnerë kryesorë të koalicion në një dokument që mbi 100 faqe, që për çdo sektor është ditë se çfarë do. Punohet dhe ka pas një agjendë shumë të ngjeshur në këtë drejtim, cilën gjë nuk po shohim tash. Dhe kjo është e kuptueshme në një farë mënyrë, sepse për momentin të themelimit këta kanë ditë që janë qeveri me afat të shkurt, do përballen shpejt me sfida, as në 100 ditë e para nuk mundin me qupa pa përballen me këto sfida. Tash ka mrrisë, me thënë, shara në gozhd, është marrëveshja demarkacion, ku nuk mund të bëjnë lojra politike, po duhet marrë vendimin për ta aprovu, ose për ta mos aprovu këtë marrëveshje, duhet japin përgjegjësi edhe para partnerëve tanë, sepse është jo serioze kjo sjellje. Mund ta zvarriten siç u bë në qeverinë e kaluar, prapë. Jo, jemi në limitet e kësaj, nuk ka mundësi të shkohet më tutje. Nuk mund presin. Nuk është se ka ndonjë afat konkret, se duhet ta zëm. Ka afat për qytetarët e vendit. Për qytetarët. Ka afat LDK-ja ka vendosur afatin. Nuk mund të tallet askush me qytetarët e vendit. Që i bie se reagimi juaj opozitar në këtë rast do jetë më i fuqishëm për t'i dhënë drejtim kësaj herë pra përfundimisht. Më i fuqishëm do shkojnë në ekstreme të bërjes së opozitës për të siguruar që qytetarët e Kosovës nuk mbesin të izoluar për shkak të lojrave politike dhe papërgjegjësisë. A keni edhe një mbështetje nga vetvendosja që është, sepse edhe si numra, si subjekte jeni të fuqishme si opozitë. Asnjëherë s'ka pas një pozitë më të fortë. Ne jemi nga zgjedhjet lokale këndej, ne jemi partia më e madhe në Kosovë në numrin e votave. Tash me problemet që ka vetvendosja si subjekt edhe brenda kuvendit, edhe jemi edhe grupi parlamentar më i madh, dhe ne presim që në të bërit opozitë të gjejmë mbështetjen edhe nga vetvendosja. Po kjo është veprimi jonë, ne kërkojmë mbështetje nga ata, është çështje e tyre se si do sillen në kuvend. Ka shi strategjisë tonë si parti kryesore opozitare. Gjatë kësaj periudhe ka pas ndonjë takim mes përfaqësuesve të opozitës pas partisë suaj dhe përfaqësuesve të koalicionit për të kaluar këto probleme, për të dhënë një drejtim tema të mëdha, se u mbajten edhe nëse mbahen zgjedhjet, pra ta zëm prap ju delni të parë, ata 2 të 3, asnjë s'merr mi 50% votave që ti zgjidh pastaj këtë çështje. Sërish do duhet një konsensus me këtë konfiguracion politik dhe këtë sistem. Unë besoj që në qeverinë e ardhshme konsensusi formati i qeverisë ardhshme do të përcaktohet përpara zgjedhjeve. Qysh në fushatën zgjedhore. Ne tash jemi duke punuar në platformën e re të qeverisë të LDK-së. Ka sigurt jeni që zgjedhjet do vinë kaq shpejt? Kur do të vinë? Unë besoj që duhet vinë shumë shpejt, do të vinë shumë shpejt. Që i bie do ndisë një model si i panit, sepse rezultati për ka shumë u vendos në tavolinë para një viti. Jo, ne për momentin jemi subjekti më i madh në vend dhe ne jemi të bindur që me kauzat cilat ne mbrojmë si lidhje demokratike, si partia vetme antare e partive popullore evropiane, tash si partia vetme tek e cila kanë besim partnerët tanë ndërkombëtar dhe qytetarë gjithandej. Ne besojmë që do dalim jo të parë, po do dalim me diferencë bukur të madhe. Atë që desha të them është që përpara zgjedhjeve, gjatë fushatës zgjedhore, do përcaktohet formati i qeverisë. Ne do vendosim korniza të qarta se çfarë lloj formati do ketë qeveria ardhshme. Thjesht një qeveri pro-evropiane që merret më njëherë me këto temat e rëndësishme siç është demarkacioni, nëse nuk arrihet të kryhet gjatë këtij mandati, çështja e themelimit të ushtrisë, integrimit plot të minoritetit serb brenda institucioneve, shtrirja e sovranitetit plot në veri të vendit, avancimin dialogun me Serbinë, promovimi i fqinjësisë mirë me gjitha vendet në region, ndërmarrja e reformave të thella, sidomos në fushën e drejtësisë, tek strategjia e zgjerimit që ka prezantuar sot ka probleme së ndërmjet ligjit Bashkimi Evropian, frazat që gjenden në strategji janë shqetësuese për secilin qytetar të vendit. Po nuk janë rësi. Disa dhe janë rësi.
është njëra nga thënjet, nga fjalit, nga strategjitë, gjitha vendet, në veçanti disa, kanë probleme me krimin dhe korrupsionin që është involvuar në nivelet larta të qeverisjes. Nuk e keni pas këto më herët. Kemi pas vazhdimisht vërejtje, edhe si Kosovë, po dhe vende në region për mungesën e efikasitetit institucional, organet drejtësisë të dobta që i zvarrisin vendime, e tjera, mungesë e pavarësisë të organeve që duhet të jenë pavarë, e tjera, po nuk kanë shku deri në këtë nivel ku tekstualisht thuhet që problemet që janë në këto vende, përfshirë edhe Kosovën, është krimi dhe korrupsioni i përhapur shumë në nivele të larta të administracionit, në gjitha nivelet e administracionit. Kjo është shqetësuese për neve. Ne kemi si Live Demokratike një standard lartë në këto dhe ne tash po punojmë në platformën e re qeverisë ku fusha drejtësisë do ketë fokusin kryesor, sepse reforma që duhet ndërmarrin qarta në këtë fushë. Është marrëveshja stabilizim asociimit që i ka të definuara cilat reforma duhet të ndërmarrin, është agjenda e reformave evropiane që është harru nga kjo qeveri, komplet është harru. Por është një ekstrakt i reformave që të shpejta që duhet të ndërmarrë vendin, në mënyrë që të avancojmë në procesin e integrimeve evropian. Ne kemi bërë hapin më të masi në udhëheqjen e kryeministrit Mustafa me nënshkrimin e MSA-s, ndërsa sot bisedoni ndëgjoni nga qeveria që do të kandidojnë për të marrë statusin e vendit kandidat ose do të aplikojnë për Këshillin e Evropës, që kuptojni për dikon që merr që ka një uri bazike në proceset e integrimeve evropiane, të garantoj që kjo është amatoreske dhe është nonsens. Me mungesën e reformës që kemi ne nuk mund të pretendojmë për këto që kemi plot detyra shtëpisë për të bërë. E para për të bind partnerët tanë që ne jemi partner serioz, ne nuk tallemi me sovranitetin e vendit, ne nuk tallemi, nuk bëjmë humor, nuk i marrim për humor obligime ndërkombëtare që ka shteti i Kosovës. Unë besoj që edhe partnerët tanë, edhe qytetarët në 2 muajt e fundit veçanti kanë pa që është e vetmja LDK, jo partia më mirë, por është e vetmja parti që mundet me siguru këtë stabilitet institucional. Sigurisht që asë ne nuk do bëjmë mrekulli, sa po ta marrëm qeveri, por ju garantoj... 10 vjeçar ju keni qenë 7 vjet në qeveri. Po gjithmonë krahasoni qeverit kur ka vdeshur... Bashkë me ato merita që ju i përmendin, që disa mund të qëndrojnë realisht vendime që janë marrë në qeverisin tuaj, por janë pjesa tjetër, edhe keni udhëhequr sektor që kanë pas problematika, përse jeni fushë me lule në Lidhje Demokratike. Sigurisht, ne marrim përgjegjësinë e plot për zhvillimet, ne kemi qenë akteri kryesor për gjitha zhvillimet që kanë ndodhur në Kosovë, prej 23 dhjetorit 1989 kur ishte me lule LDK-ja, deri sot. LDK-ja ka qenë dhe mbetet partneri edhe akteri kryesor i zhvillimeve në Kosovë. Asnjë veprim që madhor, kapital për shtetin e Kosovës nuk është bërë pa LDK-n. Edhe ju përshtin që zbëhet pa LDK-n. Pse zbëhet pa LDK-n? Sepse LDK është forcë kryesore politike në vend, edhe ka atë maturitetin dhe përgatitjen e nevojshme për të marrë përsipër procese të mëdha, cilë nuk i kanë të tjerë. Thjesht janë shpërndar, e kanë da tortën e pushtetit, vetëm kjo është duke ndodhur. Megjithatë edhe në rolin e opozitës mund të jeni të dobishëm duke pas parasysh këtë që ju e thoni, sepse do thotë patjetër ti je në pushtet që vendi të ketë tec përpara. Me edhe në rolin e opozitës ju keni pa që asnjë ligj është në interes të shtetit nuk kalon pa mbështetjen e LDK-s. Kurdo mund ta bllokojmë Kuvendin e Kosovës. Ta bëjmë jo funksional. Jo duke e blloku foltoren, po thjesht duke mos marrë pjesë në sepse është një koalicion i shpartalluar komplet, për ligjet më bazike nuk merren vesh në mes vetes si koalicion, dhe gjithmonë LDK është kyçe për çu proces. Tash jemi në fazat kritike, ne jemi në limitet e sjelljes si opozitë brenda kuvendit, po presim për që të ballafaqohemi tash, ta kemi marrëveshjen e demarkacionit. Edhe nga aty pse autorisë pritet që të hynte në fakt në renditës të seancës, por befasisht u tërhoq sërish. Ka qenë është befasi për juve dhe për qytetarët, po jo për neve, sepse ne e dimë se si po qeverisin dhe si kanë qeverisur në kaluar këta një totalisht jo serioz. Duhet renditet në renditën e seancën e ardhshme dhe duhet të marrë votën. Nëse AK është e gatshme që të votoj kundër, PDK që ka përgjegjësi kryesore brenda këtij koalicioni duhet bartë përgjegjësinë për izolimin e qytetarëve
Dhe vendit, vota LDK-s është e qartë. Ne mbështesim këtë marrëveshje sepse besojmë që është interesi më të mirë të konsolidimit të shtetësisë së Kosovës, por partitë e koalicionit duhet ta marrin përgjegjësinë. PDK, AK edhe nisën në veçanti partia e kryeministit sepse nuk mund të sillet në këtë mënyrë më tutje. Pra, unë besoj që brenda shkurtit do të vendoset edhe për marrëveshjen e demarkacionit, edhe për zgjedhjet e ardhshme, sido që tjetë. Nuk mund vazhdohet më tutje. Pra, kemi situatën që nëse marrëveshja e demarkacionit kalon, pra është versioni i marrëveshjes që ne kemi negociu, për këtë marrëveshje është djegur Kuvendi i Kosovës dhe Policia e Kosovës, ndërkohë që tash sjellët e njëjta, ne do ta votojmë, po më njëherë do të ulemi edhe të merremi vesh për mbajtjen e zgjedhjeve të reja, sepse sovrani, populli, duhet të vendosë se kush duhet të udhëheq më tutje. Sovrani është lodhur çdo vit, çdo 6 muaj zgjedhje për një vend. Është lodhur, po unë besoj që përfundimisht do zgjedhet një qeveri që do të ketë stabilitetin e nevojshëm për të udhëhequr 4 vite këtë vend, me reforma kyçe të integrimit të sigurimit stabilitetit institucional në vend, me një seriozitet të duhur, me maturi, edhe të krijimit atij vizionit pro-evropian. Jemi shumë larg në këto procese, kemi mbetur të izoluar, pa të drejtë, po në masë madhe me problemet e politikës vendor për shkak të liderëve të papërgjegjshëm që s'mund të i kalojnë vetëm për të marrë një copë pushtet, sikur që është pa, janë gjendje të bëjnë gjithçka. Nesër do ketë një interpelancë që ka të bëjë me vendimin për pagat, ju e dini Agjencioni Antikorrupsion ka reaguar, ka nxjerrë opinionin e vet e ka konsideruar pra si vendim që nuk është në përputhje me ligjin. Edhe ju si parti keni reaguar, ju kur ishte ministri i financave nuk arritët dot të rritnit pagat tuaja, të kryeministrit, ministrave, zyrtarëve të lartë, ishte një rritje menjëhershme, dyfishim. Një punë të mirë besoj që e kemi bërë ne në qeverinë e paraprakë është ndryshimi i ligjit për menaxhimin e financave publike, sepse ju keni pa në 2 parë zgjedhjen të kaluarën, buxheti i shtetit është përdorur në mënyrë të papërgjegjshme për të krijuar avantazhe politike të një partie, e cila në momentin e caktuar e ka pas pushtetin. Por janë rrit pagat në kohë fushate. Këtë po do të thënë. Ne në bashkëpunim me Fondin Monetar Ndërkombëtar e kemi stabilizuar buxhetin fillimisht, e kemi ndruar ligjin për menaxhimin e financave publike dhe kemi vendosur nen të ligjit, i cili thotë që pagat rriten çdo vit. Sa rriten pagat? Përputhje me zhvillimin ekonomik që ka vendi, përputhje me rritjen e buxhetit që ka vendi. Nga 1 janari këtij viti pagat janë rritur mbas ligjit që kemi bërë ne. Tash në 10 orë kemi pa një vendim shumë të papërgjegjshëm që i rrit pagat veç për vete. Edhe po të ishte ligjor, ky vendim është konflikt i hapur interesi. Mi arrit pagën vete, nuk ka dhe një frustrim se kryeministri ta zëm ta ketë pagën më të vogël si një drejtor i një kompanie publike apo një ministër, më pak si një antar bordi. Kabineti qeveritar, zyrtarë të tjerë, po ne kemi punuar një vit e sa përmes Ministrisë Administratës Publike, Ministri Gjillar ka punuar shumë me ekspertë e Ministrisë Financave në përgatitjen e ligjit për pagat për krejt sektorin publik, për 80.000 vete, sepse ka diferenca të mëdha në paga në mes të institucioneve të ndryshme brenda këtij 80.000 grupit madh prej 80.000 vetave. Ligji ka qenë i katëshëm krejt çka është dashur në fakt ligji ka qenë edhe pjesë e agjendës reformave evropiane. E ku mbeti ai ligj? Ligji ka qenë i përgatitur, është dashur të procedohet në qeveri, në vend që në dhjetor të merret vendimi për rritje të pagave, është dashur të procedohet ligji dhe përmes ligjit të bëhet harmonizimi i pagave në krejt sektorin publik. Është marrë një vendim pa i menduar pasojat, sepse në qeveritë paraprake, për të siguruar që ekzekutivi, pra qeveria, nuk merr vendime për të rritur pagat veç për vete, përmes ligjeve të azon, ligji gjykatave, i prokurorisë, ligji presidentit e tjerë, e lidh pagën e këtyre organeve me pagën e kryeministrit. Të azon, kryeministri i vendit e ka pagën e barabartë me kryetarin e gjykatës supreme. Gjyqtarët e gjykatës supreme kanë 10% apo 20% më pak se kryetari i gjykatës, mandej gjykata apelet, gjykata themelore, prokurorët, presidenti e tjera. Vendimi i kryeministrit i dhjetorit kanë kuptuar që buxheti për paga për krejt sistemin e drejtësisë duhet të dyfishohet. Kjo nuk është menduar fare dhe nuk është planifikuar në buxhetin e vitit 2018. Tani kemi një situatë të re. Është vendimi i Agjencisë Antikorrupsion, një subjekt politik opozitar e ka dërguar këtë çështje në
në gjykatë kushtetuese, kemi pa mandeni një vendim shumë të mos përdorit tash në shprehje pa matë të qeverisë që pezullon në fakt është agjencioni antikorrupsion edhe dërgimi i kësaj që është në gjykatë kushtetuese që është e natyrshme që nuk ekzekutohet derisa të merret vendimi përkas. Ke nisur një praktik të re, kishi grupi parlamentar juaj së fundi ishte në Stok, më duket. Tani do vazhdoni në komunat tjera si praktik të takimeve të grupit parlamentar me aty ku kur keni pushtetin. Po, unë udhëheq grupin parlamentar edhe kam për kënaqësi që me udhëheq një grup që është i jashtëzakonshëm me plot deputet të ri me elan, me deputet vjetër që kanë përvojë të madhe në kuvent që njohin procedurat e kuventit, me një grup të ri të deputetëve që kanë atë vrullin edhe elanin e një deputeti të ri, dhe kemi marrë tash një çështje të re që ko pas kohe të mbajmë lidhjet e grupit parlamentar jashtë Prishtinës nëpër komunat ndryshme, nëpër zyret e lidhjes demokratike, në mënyrë që të fillojmë çdo vikend të kemi debate të hapura me qytetarët, marrim opinionet e tyre dhe sepse jemi në përgatitje të platformës së re të qeverisë, po bëhemi gati për qeverisën e ardhshme dhe ne dëshirojmë të kemi një komunikim të gjerë me qytetarët, me biznes, me shoqërinë civile nëpër gjitha regionet. E kemi hapur në një stok sepse i stoku për neve ka një simbolik të veçantë për arsye të cilat ndihen dhe tash kur pas kohë do dalim nëpër regione tjera. Nga kjo premte do fillojmë një praktikë të re, do kthejmë të premten e intervistave të rregullat që ka pas LDK për më shumë se një dekadë, çdo të premte në orën 11 grupi parlamentar i LDK-s do ketë konferencë të hapur për media për të prezantuar çndrimet dhe zhvillimet gjatë një jave në Kuvendin e Kosovës në skenën politike të vendit për të kthyer një praktikë që ka bën ndryshimin e madh atëherë gjatë 90-tave në Kosovë. Këtë në çasti e re e punës së grupit parlamentar jemi duke determinu dinamikën komplet të kuvendit, grupi jonë parlamentar, me interpelanca që kemi nxitur, me pyetjet parlamentare, me komente që japen nëpër ligje të ndryshme, po ato që thash në fillim të intervistës, jemi duke shkuar në limite dhe tani po bëhemi gati për zgjedhjet e reja. Dhe kjo është dalja në terren e grupit parlamentar është në këtë frym, pra që të marrim komentet prej gjitha grupeve të interesin gjitha regionet e Kosovës që të përgatisin platformën tonë përputhje me interesat e qytetarëve. Ne nuk jemi grup parlamentar për vete, po jemi grup parlamentar që i shërbej lidhjes demokratike dhe qytetarëve të Kosovës dhe institucionet të vendit në fund. Jemi nga fundi i kësaj interviste, natyrisht që vëmendja e teleshikuesve publikut është edhe te shëndeti i liderit tuaj. Lidhja demokratike e Kosovës prej disa javësh është e hendikepuar sepse mos prezenca fizike e liderit natyrisht që i ka ato pasojat e veta. Isa Mustafa është dërguar në Gjermani. Si paraqitet gjendja e tij shëndetësore? Me kënaqësi them që gjendja shëndetësore e tij është shumë e mirë, është duke u përmirësuar çdo ditë. Por ne nuk kemi pas asnjë handicap, ashtu si po thoni ju, nga mungesa e tij, sepse ne jemi konsultime të mos them ditore, po të ngushta. Partitë kur nuk e kanë liderin është. Pra jemi në konsultime pothuajse ditore me kryetarin e partisë, edhe Lidhja Demokratike ka një strukturë të konsoliduar të vetën prej kryesisë partisë nëpër dege, nëpër struktura të tjera, dhe janë 3 nënkryetarë të partisë, zoti Rugova, Veliu dhe zoti Haziri, sekretari i partisë, zoti Beqiri, është kryesia e partisë, do të thënë funksionon me ritmin e zakonshëm që ka funksionuar LDK. Konsultat bëhen të vazhdueshme me kryetarin për të marrë mendimin përfundimtar të tij për veprimet që i bëjmë si parti opozitare gjatë këtyre muajve. Po përgatitemi tash për zgjedhjet e reja dhe besoj që kryetari shpejt do kthehet për të bashkuar dhe për të udhëhequr ekipin në zgjedhjet e ardhshme. Pra nuk është se LDK-ja mendon se megjithatë Isa Mustafa që ishte kryeminist, tani është ndoshta dal nga dal çdo lider kur vjen momenti që duhet, le ta themi, një pensionim politik, duhet mendoj edhe për pasuesin që vjen parti. LDK-ja i bie që nuk është duke menduar njëherë për leadership të ri.
Blerim, ne kemi Sepse kalu ju keni figura, keni emra, ka pasur tentativa më herët. Atë periudhën e tronditjeve në parti kur ndrohet lideri, ne kemi kalu moti. Ka më shumë se 10 vjet që kemi kalu ndrimi i kryetarit të LDK-s, është proces i natyrshëm statutar. Me që keni pas një gard fort, por që përfundoi me përplasje realisht. 2006-ën, pra ishte atëherë në 2006-ën, pra po bën 12 vite që ne kemi tejkalu atë fazë, kemi konsoliduar një parti që është bëhet anëtare e Partive Popullore Evropian, që në kupton që ka struktura të shëndrueshme që ndrohen e vijnë, shkojnë e vijnë lider, po partia funksionon. Ne kemi zgjedhur të rregullta në maj të vitit 2019, edhe një vit e saktë që do shohim atëherë. Kështu që jeni rat deri pas një viti. Jemi shumë komod. Të falenderoj shumë që ishe mysafir në programin tonë. Të falenderoj për mundësinë. Ishte AVDULLAH HOTI, shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Qëndrojmë me tutje me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës. Takohemi në emisionin e ardhshëm.